Ja marrum. Kush bën llafe? Bën llafe po do merr marrë atë. Kush merr me llafe? Kush bën llafe? Atë sikur se di në bursë funksionon. Se di valla. A pra më. Po se di kush bën llafe? Ç'ke? Për zotën na bën llafe. Nuk ka stile ku mall, po s'kam ç't bëj ty, po na bën llafe. Kështu që po patë për të marrë. O Aldo. Unë këtu, do më thonë, e kam vo me djerë se me gjekë. Kështu që ato që kanë thotë ty, o vla, kjo është më betë politikë. Këtu e më nge fushë e sport, këtu e fushë e ime, nuk është. Më betë politikë, më randë pra të shimë, mësë në venë si kletë, unë pëtë visi vlatë, që ti më kuptonë. Më kuptonë besoj, e në ty për të... Kusht ka thomë, thujem, të ka thomë kretari bashkisë, kusht më venë si kletë, pra për zotë, kretari bashkisë. Kam lemruun ti, ti që... Tritori sportit. Policinë bashkë, unë kam lemruar vëlla. Kush u ka lemruar? Po për zotin nuk kam lemruar, për kokë. Komandant. Komandant. Si kam lemruar? Që nxjerrni Andi Lirën për jashtë. Po s'ka lidhje burr. Ç'kem vëlla? Ka lidhje. Na vjen siklet, për zotin na vjen siklet. Për kokë familjes vjen siklet, mos po mbi mend, ose për katër. Jo marrum, jo marrum. As për deputet. Për zotin na kam marrë 10 vjet kanë marrë telefon. Me siklet mos valla, he, po ndrej zë. Me siklet ikin për punë. Për zotin vjen siklet. Policinë bashkë nuk kanë lemruar. Nuk s'bëj domun ti se. Kuptoj shumë. Për zotin vëlla janë ca gjona që është politike, nuk është problem, që është sport. Po ti sport o sport, për zotën po. Andi nuk ka punë sepse është politik krah kundër me ne. Kjo është gjithë mohabet që është fort. Siç e them, kam më shqip, besoj. Për zotën kjo është. Pyetje valla. Pyetje an Kavaj, di më Andi Lira thua po do të rri. Po zemër, nuk e po them gjë burra i thotë. Po çfarë janë shabur? Po ti gjon dëshin burrë. Çfarë them? Besoj se mund kupton pak. Po valla, mund shumë thën. Po ta them edhe një herë. X ka shku policia, për shkak çdo ti që shkon atje. Kjo është gjithë mohabet. Policia për shkak ka shku ti nuk e shku.